Si institucione mendoj që qëndrojmë të unifikuara sa i përket këtyre tri kushteve. Lidhur me tri kushtet që Kryeministri Kurti i vendosi në dialogun e Bruxellit, ne si institucione mendoj që qëndrojmë të unifikuara sa i përket këtyre tri kushteve. E para, le të flasim për atë që është quajtur mos nënshkrimi nga ana e Serbisë i marrëveshjes. Pikërisht për shkak të kësaj, Serbia e ka marrë pozicionin që nuk i zbatën klauzolat e kësaj marrëveshje të cilën ne kemi arritur në dialogun e Bruxellit. Për Kosovën e marrëveshja ishte mjaft e favorshme, sepse i shërën disa arritje të cilat Kosova nuk i ka pas kur historikisht, si njohin e gjitha dokumenteve edhe pastaj edhe antarësimin në për gjitha organizatë ndërkontare pa pengesë, nga ona e Serbisë, e po ashtu edhe një pakt të mosulmimit ushtarak mes njëra tjetrës si shtete. Serbia nuk e ka nënshkruar këtë marrëveshje, dhe pikërish mbi bazën e mos nënshkrimit nuk po e zbatën atë. Pra, Zoti Kurti e ka vendosur që të sqarohet më së pari nënshkrimi. E dyta, çështja e kryekriminalit Radojçiç, i cili e ka pranu sulmin terrorist të Banjskës dhe e ka marrë përsi për mbi vete si organizator, natyrisht aty ka pas edhe dhjetra personat të tjerë, terrorist të tjerë, por kjo e ka marrë përgjithsin, a i ndodhët i lirë në Serbi dhe vepra e ti nga shteti Serb po trajtohet si një gati ma e letë se me pasjena i farshkelje trafikut. Edhe treta ishte letra që zonja Brnabić ka dërguar institucioneve evropiane duke e zhvlefcuar marrëveshjen që është arritë në Bruxelles. Nëse e lexoni me vëmendje, letrën e zonjës Brnabić, ajo thotë se klauzolat e marrëveshjes Bruxellit do t'i zgjedhin si pas qefit që e ka Serbia për vlerësimin një nga një të se cilës klauzor të marrëveshjes së Bruxellit. Unë mendoj që kjo është e papranueshme, edhe kjo e ka fundos, faktikisht, ja ka dhënë një goditje të fortë marrëveshjes së Bruxellit.